Një hetimi bazuar në burime të hapura nga Arabi Post identifikoi 130 kompani nga 23 vende në 6 kontinente, të cilat vazhduan furnizonin Izraelin me armë, teknologji, mbështetje logjistike dhe shërbime industriale nga tetori 2023 deri në maj 2026. Raporti argumenton se këto zinxhir furnizimi kanë mbetur aktiv pavarësisht thirrjeve të përsëritura ndërkombëtare dhe masave të kombeve të bashkuara që u bënin thirrje shteteve të ndalonin transferimet e armëve të lidhura me operacionet ushtarake të Izraelit. Sipas hetimit, struktura e mbështetjes shtrihet përtej prodhimit të drejtë për drejtë të armëve dhe përfaqëson atë që studiuesit e përshkruajnë si një ekosistem industrial shumëkombësh që mbështet operacionet izraelite në Gaza, bregun perëndimor të pushtuar, Liban, Siri dhe Iran. Studiuesit u mbështetën në dokumentet me burime të hapur, përfshirë regjistra zyrtar, raporte institucionale, deklarime të kompanive, raportime investigative dhe të dhëna publike. Emrat të kompanive, strukturat e pronësisë dhe marrëdhëniet e furnizimit janë verifikuar dhe kategorizuar sipas sektorit dhe vendit. Hetimi argumenton se zinxhirët modern të furnizimit ushtarak funksionojnë përtej fabrikave të municioneve dhe linjave të prodhimit të avionëve. Sipas studiuesve, këto rrjete përfshin teknologji me përdorim të dyfisht dhe shërbime që variojnë nga elektronika dhe telekomunikacioni deri te softwarët, sistemet logjistike, materialet industriale dhe infrastruktura cloud. Raporti përshkruan këto si pjesë të një strukture të vazhdueshme mbështetjeje që ruan kapacitetet ushtarake në kohë. Gjithashtu, hetimi thekson se raportimet e mëparshme shpesh fokusoheshin në paketat shtetërore të ndihmës ose në marrëveshje të mëdha armësh, ndërsa ky studim synon të hartëzojë edhe rolin e kompanive publike dhe private si furnizues të vazhdueshëm. Raporti i gjeti se kompanitë amerikane përbëjnë grupimin më të madh kombëtar, duke zënë më shumë se 1/3 e firmave të identifikuara. Ndërto përfshihen Boeing, Lockheed Martin, RTX, Northrop Grumman, General Dynamics, Palantir Technologies, Google, Microsoft, Amazon dhe Caterpillar. Në total, janë identifikuar 43 kompani që operojnë nga SBA-ja. Europa përfshin 39 kompani në 13 vende, me Gjermaninë në krye me 9 kompani, e ndjekur nga Britania dhe Serbia. Raporti identifikon gjithashtu një prani të konsiderueshme izraelite me 22 kompani vendase, përfshirë Elbit Systems, Israel Aerospace Industries dhe Rafael Advanced Defense System. Ndërkohë, India renditet mes kontribuesve më të mëdhenj në Azi, me 7 kompani, së bashku me kompani nga Japonia, Korea e Jugut dhe Kina. Sipas hetimit, kjo shpërndarje pasqyron një strukturë globale mbështetjeje ushtarake, që shtrihet në Amerikën e Veriut, Europë, Azi, Afrikë dhe Oqeani. Raporti klasifikon kompanitë sipas sektoreve si industria e mbrojtjes, logjistika dhe transporti, siguria kibernetike, inteligjenca artificiale, energjia, inxhinieria dhe materialet prodhuese. Industria e armëve dhe mbrojtjes përbën më shumë se gjysmën e kompanive të identifikuara. Megjithatë, studiuesit theksojnë se mbështetja teknologjike po merr një rol gjithnjë më kritik në operacionet ushtarake. Siguria kibernetike, sistemet e inteligjencës artificiale, shërbimet cloud dhe infrastruktura e përpunimit të dhënave përbëjnë rreth 10% të sektoreve të identifikuar. Raporti kushton vëmendje të veçantë kompanive si Microsoft, Google dhe Amazon, duke i përshkruar si shtyllat kryesore të infrastrukturës cloud dhe të inteligjencës artificiale të Izraelit. Platforma Azure e Microsoftit, shërbimet Google Cloud dhe Amazon Web Services përmes projektit Nimbus identifikon si komponent kyç të një sistemi të përdorur për përpunim masiv të dhënave dhe mbështetje operacionale. Projekti Nimbus, që përfshin Googlein dhe Amazonin, përmendet si një kontratë me vlerë rreth $1.2 miliard. Sipas hetimit, këto sisteme shërbejnë gjithnjë më shumë për funksione operative, duke mbledhur dhe përpunuar sasi të mëdha informacioni dhe duke përshpejtuar vendimmarrjen në fushën e betejës. Studiuesit theksojnë se mbajtja e operacioneve ushtarake kërkon shumë më tepër se sa vetëm furnizime me armë.
Raporti përmend Boeing si një nga kompanitë e lidhura me programe të mëdha ushtarake, përfshir projektet e avionëve F-15 dhe paketa të tjera armësh. Ai gjithashtu i referohet mekanizmave të financimit ushtarak amerikan dhe miliarda dollarëve të miratuara si mbështetje që nga tetori 2023. Sipas hetimit, dërgesat e shpejta të municioneve, sistemeve të mbrojtjes ajrore, pjesëve rezervë dhe pajisjeve udhëzuese kanë mundësuar vazhdimsinë e operacioneve dhe funksionimin pa ndërprerje të sistemeve ushtarake. Raporti përfundon se ndërsa operacionet ushtarake janë zgjeruar nga Gaza në Liban, Siri dhe Iran, varësia nga strukturat globale të furnizimit është rritur ndjeshëm. Sipas studiuesve, operacionet ushtarake varen gjithnjë më shumë nga sistemet e integruara, që përfshin logjistikën, teknologjinë, infrastrukturën cloud, rrjetet energjetike dhe prodhimin e armëve. Këto struktura të ndërlidhura kanë mundësuar vazhdimsinë operacionale për përshtatjen e shpejtë, pavarësisht zgjerimit të aktivitetit ushtarak në shumë fronte gjatë më shumë se 30 muajve konflikt.